Sot do të vazhdojmë me një ligjëratë të re për sistemet numerike. Në fillim do të japim konceptin bazë për definimin e një sistemi numerik, ndërsa më vonë do të shohim veç e veç për çdo sistem. Për një sistem numerik themi se është ideal nëse i plotëson këto kushtet. Në 1, përfaqëson një bashkësi të numrave. Do thotë për shembull nëse marim numrat e plot ose numrat real, apo të tjerë. Nëndy, gjdo numër duhet që të na paraqet vetëm një form të paraqitjes ati numrit. Për shembo, nëse marim numrin 1, e kemi vetëm një njësh. Ndërsa nëse marim numrin 11, thot janë 2 njëshe. Edhe ato pse janë 2 njëshe, për nga vlera dhe thot ndryshon prej njëshit që ka vlerë 1, nërsa numri 11 ka 2 njëshe, por e ka vlerën 11. Prandaj, themi se duhet të ketë vetëm një paraqitje të vetme. Ndërsa, si pike të ret, duhet që të pasqyron një struktur algebrike të numrave të cilet i përdor ky sistem. Do thotë të kemi mundësi të bëjmë operacione matematikore, qoftë mbledhje, zbritje, shumëzim, pjestim e kështu me radhë. Atëherë mund të themi se kemi të bëjmë me një sistem ideal. Po ashtu duhet të theksojmë se çdo numër x pik y në sistemin numerik me bazë b mund të shkruhet si numër decimal përmes kompleksionit m plus n elementeve si në vijim. N barazi shuma i prej 1 deri në m, x i here b në fuqin m minus i, plus shuma j barazi me 1 deri në n y j here b në minus j, ku x është i barabart me x1, x2, x3 deri në xm dhe y është i barabart me y1, y2, y3 deri në yn. Dhe xi dhe y j i takojnë bashkësisë së numrave prej 0, 1, 2 deri në b-1. Çka na paraqet kjo formulë? Pjesa e parë na paraqet shifrat para pikës dhjetore, dhe thot prej 1 deri në m. Janë shifrat të cilët janë para pikës dhjetore dhe ato i kemi shënuar, dhe thot atë numër me x të madh dhe i kemi shifrat me x të vogël, kemi x1, x2, x3. Dhe thot këto x-at me indeks na paraqesin shifrat e numrit. Ndërsa bashkësia poshtë është bashkësia se në cilin sistem numri është i paraqitur. Shembull, nëse është në sistemin oktal, atëherë b-ja do të jetë 8 dhe 8 minus 1, 7 dhe do të formohet një bashkësi prej 0 deri në 7. Tani do të shohim se si nëpërmjet kompleksioneve të ndryshme në sistemin numerik me bazë b, të cilët mund të formojnë m plus n shifra, si do të mund të i paraqesim matematikisht. Këtë do të mund të logarisim në përmjet kësaj formulës, k barazi b në m plus n. Me këtë formulë, ne do të shojmë se sa kombinime të mundshme mund të kemi në këtë sistem. Kurse, numri më i madh i mundshëm me m plus n shifra do të logaritet si pas kësaj formulës, r barazi b në m minus 1 thyje për b në n, ku m është numri shifrave para pikës dhjetore dhe n është numri i shifrave pas pikës dhjetore. Tani, të ndalemi të sistemi binar. Të gjithë ne e dim se qarku elektrik ka dy gjendje dhe atë i hapur ose i mbyllur. Për shembull, si shembull më të thjesht mund të marim qarkun e dritës elektrike.
Kur ndërprerësi i qarkut është i mbyllur, atëherë në të kalon rrym dhe si rezultat do të fitojmë ndriçimin e poçit elektrik. Ndërsa, nëse ndërprerësi është i hapur, atëherë nuk do të kemi rrjedhje të rrymës elektrike dhe si rezultat do të fitojmë dhe thot poçi nuk do të jetë i ndriçueshëm, për shkak se nuk kalon rryma. Prandaj, mund të themi se në këtë rast ne kemi vetëm dy gjendje, i hapur ose i mbyllur. Apo i shënojmë, për të hapur 0, për të mbyllur 1. Për paraqitjen e këtyre dy gjendjeve, neve na nevojitet një sistem numerik me bazë 2, ku do të përfshi dy elemente, dhe ai sistem është sistemi binar, për shkak se sistemi binar përbëhet prej dy shifrave, prej 0-s dhe 1-shit. Karakteristik e këtij sistemi binar është se kompjutorët digital, dhe thot kompjutorët e sotshëm, punojnë në këtë princip, duke u bazuar në principin e sistemit binar. Ka rrym, s'ka rrym. Tani do të shohim pak për konvertimin e numrave nga sistemi decimal në atë binar. Si bëhet konvertimi i numrave nga sistemi decimal në atë binar? Konvertimi i numrave nga sistemi decimal në atë binar bëhet duke e analizuar në fillim numrin si një tërsi. Së pari duhet të shohim se numri a përbëhet edhe prej pjesës para pikës dhjetore, edhe prej pjesës pas pikës dhjetore. Nëse numri i përfshin të dy pjesët, atëherë i ndajmë veç e veç pjesën para pikës dhjetore dhe pas pikës dhjetore. Dhe në mënyrë individuale punohen këto dy pjesë dhe në fund bëhet bashkimi i rezultatit. Për pjesën para pikës dhjetore, do të duhet që këtë vlerë ta pjestojmë me 2 deri kur? Deri sa të vim në fund në vlerën 0. Dhe fillojmë nga shifra e parë që e fitojmë të numrit, pjestojmë me 2 dhe vazhdojmë deri sa të vim të 0-ja. Dhe në anën e gjatë na fitohet mbetja. Mbetja fitohet si një varkë vertikal dhe në fund si rezultat do të mund ta lexojmë duke filluar nga poshtë e lartë. Ndërsa për pjesën pas pikës dhjetore, shifrat që janë, do thot vlera numerike, shumëzohet me 2 dhe vazhdimisht teprica e cila tepron shënohet në anën e gjatë si një varkë dhe në fund kur dëshirojmë që të bëjmë leximin e konvertimit, shkojmë nga lart poshtë. Dhe pasi kemi bërë këto dy konvertime, për pjesën para pikës dhjetore dhe për pjesën pas pikës dhjetore, atëherë lirisht do të mund që këto dy rezultate ti bashkojmë dhe në mes të këtyre të vendosim pikën dhe ta fitojmë numrin të konvertuar në sistemin binar. Tani të shohim për konvertimin e numrit nga sistemi binar në atë decimal. Konvertimi i numrit binar në atë decimal bëhet në përmjet formulës si në vijim. Gjdo numër x.y në sistemin numerik me bazë 2 mund të shkruhet si numër decimal n përmes kompleksionitve m plus n. Si në vijim. Marim formulën në barazi shuma i prej 1 deri në m, x i herë 2 në fuqin m minus i, plus shuma j barazi me 1 deri në n, y j herë 2 në fuqin minus j. Ku pjesa e parë, shuma e parë është për numrat para pikës dhjetore, ndërsa pjesa e dytë, do të thotë shuma e dytë është për numrat pas pikës dhjetore. Dhe tani,
Pasi që kemi të bëjmë me m shifra, do të thotë numri par do të përbëhet x barazi prej x1, x2, x3 deri në xm, do të thotë do të ketë m shifra. Dhe numri dytë do të përbëhet, do të thotë pjesa pas pikës dhjetore, y barazi y1, y2, y3 deri në yn, ku xi dhe yi janë pa tjetër të bashkësisë numrave binar, dhe thot duhet të ketë vlerën 0 ose 1. Ku tham edhe më herët se m paraqet numrin e shifrave para pikës dhjetore dhe n paraqet numrin e shifrave pas pikës dhjetore. Dhe me këtë formulë ne do të mund të bëjmë konvertimin nga sistemi binar në atë decimal. Tani do të ndalemi pak te aritmetika e sistemit binar. Sikurse te sistemi decimal, ashtu edhe te sistemi binar mund të implementohen 4 operacionet elementare aritmetike dhe atë mbledhja, zbritja, shumëzimi dhe pjestimi. Tani të ndalemi veç e veç të analizojmë këto operacione. Në fillim do të ndalemi te mbledhja e sistemit binar. Regula për mbledhjen e sistemit binar bazohet në tabelën në vijim. Dhe thot, 0 plus 0 është 0, 0 plus 1 është 1, 1 plus 0 është 1, ndërsa 1 plus 1 e krijon 10 në sistemin binar dhe prandaj ajo bëhet 2, se 2 është 10 në sistemin binar dhe prandaj themi se rezultati është 1 dhe kemi 1 bartje. Ndërsa, zbritja e sistemit binar është një proces i cili ndodh gjatë procesit të zbritjes së numrave binar, si dhe të sistemi decimal i numrave na paraqitet nevoja e huazimit, ashtu e njëta do të na paraqitet edhe të sistemi binar. Regula për zbritjen e sistemit binar zbatohet duke u referu të kjo tabel. Dhe thot, 0 minus 0 është 0. 0 minus 1 nuk mundet. Pse? Se prej 0-s të hekim 1 nuk mundet. Por 0-ja duhet të kërkon një 10 që u ha nga shifra e parafër që e ka më njerë afër vetës, dhe pastaj të bëhet 10 si 2 dhe të të shojmë se 10 minus 1 në sistemin binar do të fitojmë 1 dhe do të kemi 1 huazim. 1 minus 0 është 1 dhe 1 minus 1 është 0. Ndërsa, shumëzimi i sistemit binar, po ashtu do të themi se gjatë procesit të shumëzimit të numrave binar, regula e shumëzimit në sistemin binar bazohet në tabelën në vim. 0 her 0 është 0, 0 her 1 është 0, 1 her 0 është 0 dhe 1 her 1 është 1. Sikur se që e shifni edhe vetë, vetëm për rastin kur kemi 1 her 1, fitojmë vlerën 1, për ndryshe 0. Dhe patëm edhe pjestimin e numrave në sistemin binar. Pjestimi i numrave binar realizohet duke e shfrytzuar rregullën e pjestimit në sistemin binar dhe atë duke u bazuar në tabelën në vim. 0 thye për 0 nuk ka kuptim dhe nuk është e definuar. 0 pjestim për 1 është 0. 1 pjestu për 0 përsëri nuk është e definuar dhe nuk ka kuptim dhe 1 pjestim për 1 është 1. Kjo është sa i përket aritmetikës së sistemit binar.